me sa po vrej unë është duke respektu si dhe mës jaft ose ditet e fundit, është gjë e mirë. Gjithmonë dhe në gjithdo moment kur ligji zbatohet edhe aplikohet është gjë e mirë së ardhë. Si që përshini edhe unë si Duan Pierce, detyrohem litëshëm me dalë me ndes për jashta. Për posë kësaj, soj për këtë ligjit, po edhe si shprehi, besoj që direkt ose indirekt ndikon edhe tek ne Duan Pierce-it që dita ditës më u largu këti vesi o të lezeqem ose të keq. Ligjin unë e kësha vendosë edhe në përshpia mës me pi pranë fëmive, sepse duan gjiem vetë, e kom ndërprej një muje gjysë, pës mujta ma shumë e vazhdu, mirë po e kësha ndërprej edhe në përshpia. Super, super është ligjit që e kam bo në përlekolle, mirë po 50-50 është të respektu, sepse shqiptarë mu. Jo, nuk për respektuat asë pakt, asë lokale, asë kërkur, asë këto në për ahenqet e ndryshme, asë nuk për respektuat. Duhet me vedisu njerëzin, edhe duhet me mi denu ata që shkelin ligjin. Ka fillu më zbatu, po putut na që në praf më vjeshtë së kur herën e porë, se pa të fillu shumë mirë më zbatu në erë, po një kafiteri e lëshojnë, apo putan, dikur që jetra pilaj me piti longa dhe unë e interesat, konflikt që po prap së kur herën e porë, isholla do zoti e zbatoj që shduhet se na kanë helmu me këtë dohën.